Jemi rikthyer në studio dashumish për të folur tashmë për një temë shumë të rëndësishme dhe shumë interesante në të njëjtën kohë, ashtu si kundër e thamë edhe pak orë më përpara në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri, do të flasim pikërisht për temën e vizave amerikane. Dje doli lajmi se mund të marrin viza si individët që duan të shkojnë për turizëm apo edhe për biznes nga 3 deri në 10 vjet. Pikërisht për këtë temë kemi sot të ftuar në studio zëvendës konsulja e SBA-ve në Shqipëri, zonja Kristal Overmyer. Faleminderit shumë që jeni me ne. Thank you for being It's here. It's very with good us. To be here. Thank you for having me. Faleminderit. Dita e djeshme sigurisht që ka qenë një moment shumë i rëndësishëm dhe i gëzueshëm për shqiptarët për shkak të vlefshmërisë së vizave për biznese dhe ato turistike që shkojnë deri në 10 vite. Një zhvillim i rëndësishëm për shqiptarët, por pse pikërisht tani u mor ky vendim? A do të thotë që jemi në rrugën e duhur dhe një marrëdhënie më të konsoliduar me SBA-t? So from time to time, the United States reviews its visa fees and validity periods. And in this case, we looked at fairness and reciprocity with that which other countries impose upon U.S. citizens. Vendet e tjera vendosin mbi qytetarët amerikanë. Kjo tregon që pjesa e vlefshmërisë vizave B1, B2 është ndryshuar në 10 vite për shqiptarët. Pas 1 prillit, ne ishim e shpëndam këtë lajm këtë vit në 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve të Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Të dy vendet kanë një histori shumë të gjatë me njëra tjetrën. Shqiptarët kanë miq, shok në Amerikë dhe do vazhdojmë të krijojmë lehtësira për udhëtimet shqiptarëve në Amerikë. Këto kanë qenë disa vite të vështira për shkak të pandemisë. Gjatë 2022-shit dhe 2021-shit, ambasada nuk ka dhënë shumë viza, por këtë vit ne po rikthehemi shërbimeve. Ai filloi që vjet për vizat turistike në fund të vitit të kaluar dhe do punojmë sa më shpejt të mundur për të proceduar sa më shumë viza të jetë mundur. Duhem që të gjithë ta dinë që ne po punojmë shumë shpejt në mënyrë që të përpunojmë sa më shumë vizat jetë e mundur. Zonja Overmyer, ne shqiptarët i presim gjërat kështu krahapur, me të marrë vesh që dolën vizat 10 vjeçare o burra. Domethënë jemi natyra shumë të veçanta. Kjo do të thotë që ne duhet të plotësojmë, nuk duhet të plotësojmë dokumenta apo duhet patjetër që të kalojmë të gjitha fazat që kanë qenë dikur për të marrë vizën amerikane apo jo? Right, so the process will remain essentially the same. Procesi do të mbetet kryesisht po i njëjti. Procesi është i thjeshtë, aplikantët duhet të plotësojnë një formular DS-160 që mund ta gjejnë online, të paguajnë tarifën dhe të vinë në takim me pasaportën dhe foton me gjithë dokumentat e duhura. Dhe nëse viza jepet, ata marrin pasaportën dhe vend dodhjen. Gjithashtu duhet të përmend dhe programin që nëse një qytetar ka pasur një viza që ka skaduar 48 muaj, ata mund të ri aplikojnë dhe nëse kualifikoheni për këtë moment, janë gjithë të ftuar të shikojnë lajmet në website-in tonë. Por, me gjitha të me ndryshimin e vlefshmërisë së vizave, pra të kozgjatjes, një kosisht ndryshon edhe afati i qëndrimit të se cilit prej nesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës?
So that is very important to understand that. Kjo është e rëndësishme për të kuptuar që edhe pse viza vlen për 10 vjet, kjo nuk do të thotë që mund të rish në Amerikë për 10 vite. Kjo do të thotë që mund të udhëtosh nga dhe për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në periudhën 10 vjeçare. Kur flasim për vizat jo emigratore, turistike dhe biznes, do të thotë për takimin e shokëve dhe miqve, ose thjesht për turizëm. Këto janë aktivitetet që përfshin kjo lloj vize. Dhe ata që marrin këtë lloj vize mund të shkojnë për një periudhë 10 vjeçare për këto lloje aktivitetesh. Zonja Overmyer, ishte kënaqësi t'ju kishim në studio dhe sigurisht të mësonim prej jush të gjitha informacionet dhe sa kujdes duhet tregojmë edhe si rrjedhohet procedurës së dokumentave për plotësimin. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit edhe që në kuadër të 100 vjetorit të marrëdhënieve Shqipërisë dhe Bashkuara të Amerikës patëm një dhuratë kaq të këndshme. Shqiptarët Thank you very much for the opportunity to be here. Faleminderit. Shqiptarët do të jenë gjithmonë mirënjohës ndaj Amerikës, kështu që faleminderit në emër të gjithëve.